Përmbytja e qindra hektarëve tokë së bashku me dëmtimin e kulturave buqësore ka shkaktuar edhe një dëm të madh ekonomik për fermerët. Investimi financiar i fermerëve deri në këtë fazë është i pakthyeshëm. Pa përmendur faktin se si mungesa e prodhimit vendas do të ndikojë mbi konsumatorin dhe tregun, sot fermeri Korçës është në humbje në aspektin ekonomik. Prandaj, i bëj thirrje Ministrisë së Buqësisë të ngrejë një grup ekspertësh për të bërë vlerësimin e dëmit ekonomik të fermerit, për mbështetje shtesë financiare dhe këshillim profesional për fermerin, si dhe ndihmë nga institucionet qeveritare për të përballuar këtë sfidë dhe për të ristrukturuar aktivitetin buqësor në mënyrë që të sigurojë qëndrueshmëri ekonomike për të gjithë fermerët dhe të ardhmen e tyre.